Bashkëshortja e Dashamirit përpiqet të mbajë gjallë jo vetëm burrin, por dhe nipërit e saj. Një barrë që s'mund të përballohet më, por ajo vazhdon. Unë kërkoj që ta jap i shpi, që t'i ketë kushtet krejt, se jena vetë i gjashti, a kupton. Me burrë t'smut i kem pranë spitalve, të kupton, se me dy fëmijë të vegjël vajtë nga më da, me ne me burrë t'smut, a kupton, se nuk mund hec, nuk është në gjendje me hec. Në gjithë, gjashtë vetë. Për zotin po strehë, se këta i ka Selmani, vjehrrit, a këtë. Unë që do, me dy shpajt, s'kam i krevat që do tek, e shtrej që to, në darë. S'kam mund të Dashi që to, goca me kalamajt që to. Ndamja, djali i vogël në krevat, Romina këto. Dashi këto. Djali i vogël që i gocës këtu në këtë krevat, goca ndame me fëmijët atë me, me vajzën, se djali ka këtë krevat që në falë. Tjetra që ndami, goca tjetër, goca tjetër fli këtu. Kurse ndamja fli aty. S'kam ku me shtru krevatin. S'kam vend për për. S'kam si i i dhomë nuk i zë gjitha, kupta, si në gjashtë vetë. Me plaçkat në ngëmnet kështu se nuk, nuk zë, së rapta zë, janë shumë keq. Këto për të finë e kam.